Ambasada e Vatikanit në Uashington i hapi këtë javë dyert për të pritur vizitorë për ekspozitën e piktorit shqiptar Ilir Fico me punime të frymëzuara nga Nënë Tereza. Ekspozita që ishte nismë e përbashkët e ambasadave të Shqipërisë dhe Vatikanit në Uashington, përkon me 5 vjetorin e lumnimit të humanistes së madhe shqiptare dhe synon të kujtojë vizitorëve bukurinë e një jete të nxitur nga dashuria dhe nga vetmohimi. Aktivitetin e ndoqi kolega jon Ardita Simiçia. Pas një jete në përkushtim të vuajturve dhe të harruarve, Nën Tereza ka mbetur në mendjet e njerëzve si simboli i vetmohimit dhe i humanizmit. Për piktorin shqiptar Ilir Fico, ajo është ndruar edhe në një frymëzim të pashtershëm artistik. Këtë javë, ambasada shqiptare dhe përfaqësia e Vatikanit në Washington organizuan një mbrëmje për të prezantuar veprën e piktorit Fico dhe për të përkujtuar humanisten e madhe shqiptare në 5 vjetorin e lumnimit të saj. Piktori Fico, i cili njihet për punimet e tij moderniste, ka përjetësuar Nën Terezën në telajon e tij në një numër veprash, shumë prej tyre me motive nga natyra. Pasi, si shpjegon vetë artisti, natyra, Zoti, është dashuri mbi të gjitha. Dhe në sytë autorit, Nën Tereza është mishrimi i dashurisë për njerëzimin. Dashurinë, bujarinë, zemrën për të tjerët. Janë këto ndërtiparet më të mira të njerëzimit, por për piktorin Ilir Fico janë mbi të gjitha pasqyrimi të parave më të mira të shqiptarit. Unë e konsideroj Nën Terezën si shpirtin e vërtet të shqiptarit dhe të shqiptarisë. Dhe është frymëzim, jo vetëm për artin, po për jetën e përditshme, për nënën, për fëmijët, për familjen, për të tërë. Një mesazh që ambasadori i Shqipërisë në Washington, Aleksandër Sallabanda, thekson se duhet vënë vazhdimisht në dukje, pasi populli shqiptar krenohet me Nobelisten dhe bamirsen më të madhe të kohës sonë. Imazhi i Shqipërisë nëpërmjet prezantimit të personalitetit të Nën Terezës rritet, shtohet ashtu siç e meriton. Nën Tereza është pjesë e popullit shqiptar, është bije e popullit shqiptar. Ajo gjithmonë ka dashur popullin shqiptar dhe vetë populli shqiptar e do shumë Nën Terezën. Gjithçka në ekspozitë shpjegon përfaqësuesi i Papa Benediktit në Shtetet e Bashkuara, arkipeshkvi Pietro Sambi, është frymëzuese dhe kujton forcën shpirtërore dhe vetmohimin e bamirësës, të cilën ai e ka takuar disa herë në vende të ndryshme në misionet e saj. Growing beauty out of ugliness. Ai veçon një nga pikturat e tij të preferuara për shpjeguar interpretimin e tij të lidhjes mes pikturës me titull Bukurinë nga shëmtia dhe veprës së Nën Terezës. The poor sometimes are ugly, are dirty. Të vafrit nga njëherë janë të shëmtuar, të pistë, nuk janë të arsimuar mirë, por ajo ishte në gjendje të shite bukurinë e shpirtit të tyre dhe t'i ndihmonte të dilnin nga varfëria, nga ajo materiale, por sidomos ajo shpirtërore, morale dhe intelektuale. Prandaj ky titull është në fakt në dedikim të bukurisë që përfaqësonte Nën Tereza. Gjatë gjithë jetës së saj, Nën Tereza nuk rendi asnjëherë pas lëvdatave dhe duartrokitjeve. Siç kujton arkipeshkvi Sambi, ajo ishte një grua gjithmonë me ngut për të përmbushur misionin të cilit ja dedikoi jetën. Dhe në këtë mbrëmje artistike, arkipeshkvi shpreh bindjen se vizitorët do të gjejnë tek punimet e piktorit Fico bukurinë shpirtërore të Nën Terezës dhe do të largohen me më shumë paqe në zemrat e tyre. Një dhuratë që e ka lënë bamirësia njerëzimit, megjithëse është ndarë nga jeta. Për zërin e Amerikës, Ardita Simiçia, Washington.